e falenderoj nga zemra për mundin të cilët janë duke e bërë. Edhe sonte pra, do të kënaqemi me muzikë, me folklor të cilën do të asajojnë musafirët tanë të cilët janë ftuar këtu Enkas, disa miqtë mi, disa shokët mi, të cilët i kam respekt të veçantë ndaj tyre. Janë Lëzët Haliti nga fshati Kozhicë e Skënderajt. Mirë se keni ardhë. Pra, sonte do të kënaqemi me folklor të cilën nga, them kështu popullore, me nakam të tyre, do të valviten përmes valve të televizionit Mitrovicës, përmes valve të radio Mitrovicës, sistemit kabullovik IPKO dhe Kujtesa, dhe natyrisht i përshëndes ata të cilët e kapin në hast të Shqipërisë, sonte është një veçanti, falenderoj televizionit Zhurit, të cilën e mundson këtë pra mundësi. Kemi pra edhe sonte sponsor të emisionit të rapsodisë folklorike të cilët do të jenë edhe pjesë e këtij emisioni të sontëm. Mos të hezitojmë, mos humbim kohë, pra përshëndesim edhe diasporën tonë të cilët janë duke ndëgjuar Radio Mitrovicën në 99 FM stereo, pra Suedin, Danimarkën dhe Italinë, të cilët janë mund të klikoni www.mitrovica.se, pra dhe aty e ndëgjoni edhe zërin e Radio Mitrovicës, ku do të kënaqeni me muzikë, të cilën sonte vetëm stafi i televizionit Mitrovicës din me bo ato, kështu ato veshma, si të them. Afrim Haliti, Milazim Haliti, Valon Haliti, Murat Haliti, mirë se keni orë në Mitrovicë. Është hera e tretë, më zgabofsha, e katërt, mirë, faleminderit Afrim. Sonte keni përgatitur diçka për ata dhurus të folklorit të cilët kanë një kërshëri për emisionin Rapsodia Folklorike? Po, jem mundu disa kong si ma të reja, të reja dhe të vjetra, se ma shumë kë emisioni i juaj shkojnë kong ma të vjetra, kemi edhe disa kong të reja, të luftës së rej, të shtërisë lirëtarët Kosovës, shfrytëzoj rastin që përshëndes juve personalisht, në emën të grupit, i përshëndes të gjithë rapsodet, ku do që gjindin, si të rritë edhe ashtu të vjetrit, i përshëndes gjithë kombin shqiptar, anë e mbanë kazinin, ju dëshëroj një mbrëmje sa më të bukur, sa më të hareshme. Ne do të më ndohëm mërëna mundësime që do të kjo plëcojmë dëshirat. Gjithë. Unë ju falenderoj juve që spari ju edhe nga mosha jeni shumë mjaftëri edhe e mbani atë traditën e folklorit, e mbani atë traditën të cilët e kanë pas edhe të parë tanë. Pra dhe nuk hezitoni çdo telefonat, çdo kërkesë e imja tjetë dhe realizim për gjithë ndëgjusit edhe shikus të televizionit Mitrovicës. Po në sërë pa tjetër, se në jenë poplit, çdo rapsod është i poplit. Na jem në çdo kohë të gatshëm që të vim, marrim pjesë të juaj në çdo kohë ku mohon, sidomos për folklor kur është. Pyetje folklori se folklori ka rrit historinë e kombit shqiptar. Faleminderit gjithash. Me këta vëllezër janë edhe dy persona të cilët janë për sjellës, pra është Agroni me harmonikë dhe Samiu me violin. Mi se keni orë në rapsodin folklorike. Pra të leshikus të ndruar, sonte do të kënaqemi me folklor të cilin do të interpretojnë ta bura këtu në Odën e rapsodëve të televizionit Mitrovicës. Ndërsa ju, mos hezitoni në shkurën në 044-146-145, ti jepni ato opinionet të juje. Mos përshëndetni, vetëm me përshëndet, nuk them ato. Po shkurën një dy tiri fjallë që kanë një esencë për komp, një esencë për folklor, një esencë për atë për çfarë ka luftuar edhe kombi. Pos me e, musafirëve këtu të ndërruar, është Beqa me kamerit, cili edhe sa janë programin teknikën në internet përmes webfaqes www.mitrovica.se dhe Baki me Isakun të cilët janë pazavendësueshëm këtu në stafin e televizionit Mitrovicës, sidomos duke bashkangjitur edhe kolegët e mi të dashur në kodrat të Crnushës. Ja krisim kongës, rikthehemi këtu në televizionin e Mitrovicës, mos ta harrojmë edhe bujarin, pra bujarin në anën veriore të Mitrovicës bujar, Qyrna Mirë, kom e konë shumë nxetë sante. Shkojmë!
Oh,